një kuriozitet rreth fëmijëve të emigrantëve shqiptar të fillim viteve 90. Fëmijët me prindër shqiptar që kanë lindur dhe kanë një pasaport të një vendi tjetër, kanë kryer studimet dhe zhvillojnë jetën e tyre në këtë vend. Sa shqiptar janë këta fëmijë? U përkasin vendit ku lindën apo origjinës së tyre? Në çfarë mënyra që kanë njohur Shqipërinë? A kanë ngritur një ideal përmes rrëfimeve të së shkuarës së prindërve të tyre? Nëse janë të suksesshëm, a do donin ta zhvillonin karrierën e tyre në Shqipëri? Kafen time të mëngjesit do ta pij sot me një vajzë 22 vjeçare që ka lindur në Nice të Francës dhe po përfundon studimet për drejtësi. Fidela Cetina, pasi do të krijoj një eksperiencë si avokate në Francë, synon të jetë pjesë e politikës shqiptare. Fidela, cili është qëllimi i ardhjes tënde këtë herë në Shqipëri? Unë çdo vit vinë në Shqipëri me familjen time për pushime, por këtë vit kam ardhur për ta bërë një praktikë te kuvendi i Shqipërisë. Edhe si të duk se funksiononin punës në kuvendin e Shqipërisë? Para se të vinë, është ta kisha pak dyshime, por mbasi e marova, u tregua shumë interesant kjo praktikë, dhe njerëzit që më rrethuan dhe deputetët më duken shumë të përkushtuar në detyrën e tyre. Në çfarë universiteti studion në Francë? Unë jam në Universitetin e Nicës, në jug të Francës, dhe sa po marova vitin e partë të masterit në drejtësi. Pse zgjodhe ti të bëhesh avokate? Sepse unë, edhe kur isha fëmijë, më pëlqente gjithmonë të mbrojsha njerëzit e klasës. Dhe... Pra, paske qenë avokate në një mënyrë që të mi. Edhe nështë asë kishin frikë nga unë, sepse ishte e vogël, po... Gjithmonë kam pasë dëshirë të isha avokate. Ti mbroj njerëzit, gjithashtu jam edhe partë një shoqates që ndajmë ushimet për personat që nuk që kanë nevojë. Në Nice? Po. Cilat janë ato eksperienca universitare që të duhet të bësh për profesionin që ti ke zgjedhur? Unë kam dhe i vit master, vitin e dytë të masterit, dhe gjithasht në njëjtën kohë do të kaloj konkursin për avokati, dhe kam gjithashtu kryer disa praktika në zyre avokatisë në Francë. Po, në Zvicër gjithashtu me sa di? Në Zvicër do t'jem këtë verë të Kombet e Bashkuara. Bukur, edhe në Francë pastaj? Po, dhe në Francë do t'jem gjithashtu vitin që vjen, do t'jem të Senati francez. Të Senati francez? Po. E thua shumë thjesht, do t'jo është një gjë shumë e rëndësishme dhe jo shumë vetë e kanë këtë mundësi, jo, këtë shansë. Janë zgjellur 3 persona në Francë për ta bërë këtë praktikë. Edhe duhet jenë student ekselent. Po, duhet jenë. Bëhet një aplikim më përpara për të bërë pjesë, si përzgjidhet? Po, do të bësh një aplikim me notat dhe me një letër motivimit. Pa. Dhe me gjithë eksperiencat që kemi bërë. Si e shef veten në të ardhmen profesionalisht? Unë kam gjithmonë dashur të jem avokate, sepse ishte ëndra ime, po. Dhe gjithashtu më pëlqen dhe politika, po. Sepse në familjen time ka gjithmonë pasur debate politikë dhe njerëz që janë marrë me politikë. Pra, në familjen tënde është folur për politikën? Po, besoj se në çdo familje shqiptare ka debate politikë, po gjithashtu te familja ime, gjyshi im ka pasë postet e rëndësishme në politikë. Gjithashtu dhe mami më rrët pak me politikë në Francë, kështu se më pëlqen dhe mua dhe jam rritur në këtë atmosferë. Bukur. Do me thënë, ti do të përmbushesh profesionalisht si avokate në Francë dhe të ardhme në shef në politikë. Në politikë në Francë, në një vënd tjetër, apo edhe në Shqipëri? Noshta edhe në Shqipëri, se jo. Fidela, është interesante për fëmijët e emigrantëve shqiptarë të cilët kanë lindur në një vënd tjetër dhe në një kohë kur shumë shqiptarë po ikin nga vendi ynë
ju zgjidhni për një arsye ta shihni si një mundësi për të rikthyer. Besoj se vendi këtu po zhvillohet dhe po jep më shumë mundësi derinis. Dhe besoj se nuk është dhe fush me lule aty në Francë. Po. Dhe është më duket e rëndësishme se edhe ne si të ri si i kemi maruar studimet në jashtetit të kontribuojnë për vendin ton. Unë nështë nuk qëndroj këtu për një periud shumë të gjatë dhe nuk i kuptoj shumë problematikët që i hasin shqiptart dhe nuk duket shumë ndoshta e drejtë po, që... drejt që unë të flas për për arsyet përse zgjedhin shqiptarët që të largohen nga vendi ynë, por ti e sheh Shqipërinë si një vend me mundësi. Po. Po sepse Shqipëria po zhvillohet, shumë turista po vijnë dhe kënaqen. Ndoshta nuk është sepse unë nuk kam jetuar kur këtu. Unë vetëm kam vizionin e pushimeve. Por mendoj se me një politikë të mirë mund të bëjmë shumë gjëra të bukura. Edhe po presim të vijë ky moment i një politike të mirë që ndoshta do ta sjellin brezi i ri i shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri çdo ditë, por edhe i shqiptarëve që po studiojnë jashtë, po formohen jashtë dhe duan të sjellin një kulturë edhe një mënyrë tjetër. Por Fidela, për të kuptuar ty, duhet të njohim pak familjen tënde. Cila është historia e familjes tënde? Kur kanë ikur ata nga Shqipëria? Prindrit e mi kanë shku në Francë në 99. Unë kam lindur atje. Po. Po. Mami dhe babi kanë punuar atje, na kanë folë shqip. Kulturën shqiptare e kemi gjithmonë majtur. Ti nuk je fëmijë vetëm. Jo, kam dhe i motër të madhe dhe i vlatë vogël. Po. Në 99 nuk e besoj se ka nevoj të kërkojmë arsye përse prindrit e tu vendosën të ikin nga Shqipëria. 1999 ka qenë një vit o gja problematike dhe pak shpres kishte në vendin tonë. Po. Ata u vendosën atje, i patën të gjitha këto sfidat që kanë emigrantët nga një vend që shkojnë në një vend tjetër. Po, gjithashtu shteti francez i kanë ndihmuar shumë, na kanë ndihmuar shumë. Dhe... Ndjeni gjithashtu në shtëpinë tuaj? Po, ndjejmë në shtëpinë tonë dhe atje. Miqtë tuaj kryesisht në Nice janë shqiptar apo janë francez? Kam edhe miq shqiptar dhe francez. Po. Po më tepër, rrethi? Më tepër francez, sepse në shkollë nuk kam pasur shumë shqiptar. Fidela, si prezentohesh ti? Si shqiptare apo si franceze? Unë, edhe sepse kam lindur atje në Francë, besoj se prezentohem pak më shumë si shqiptare, sepse të dyja kulturat i kam pasur, po pak më shumë shqiptare. Shqiptare. Të është dashur ndonjëherë për shkak të paragjykimeve të prezentohesh si franceze dhe jo si shqiptare? Jo. Unë gjithmonë jam kënë krenare, tam si jam shqiptare, dhe nuk e kam një paragjykim. Çfarë është tipike shqiptare tek ti? Mami më thotë karakteri. Besoj se mami ka gjithmonë të drejtë. Po. Sepse mamat kanë gjithmonë të drejtë. Kështu që me siguri duhet të jetë karakteri. Kemi atë karakterin e fortë në shqiptarët. Si një vajzë e re me ambicie në politikë, por që sigurisht duhet të kesh edhe pasione të tjera. Cilat janë ato? Unë Si një vajzë e re, më pëlqen moda. Pa tjetër. Pëlqen make-up. Jenë në krye qytetin e modës, në një nga vëndet që modën e ka kult. Po. Gjithashtu më pëlqen të sporte. Aha. Si për shëmbull? Unë baj tenis. Po. Pëlqen dhe Formula 1, sepse jetoj afër Monaco dhe kemi Grand Prix. Aha. Po. Më pëlqen dhe guzhina. Ashtu? Po. Je guzhinjere mirë. Besoj. Gatuan ti në familjen tënde? Po, unë motra gatojmë shumë mirë. Të dyja? Po. Ju ka mësuar mirë mami? Po. E cila me sa kuptoj nuk gatuan më tani, se gatuan ju të dyja? Po, në kalan neve. Bukur. Tani e keni marrë ju
stafetën, themi, në përgatitjen e recetave të mira franceze, apo shqiptare, apo të dyja? Ma shumë franceze. Franceze. Po ka ndonjë ushqim tipik shqiptar që është gjithmonë në kuzhinën tuaj? Po. Dhe ky është djathi. Çfarë thua? Ju jetoni në vendin ku ka minimalisht 300 lloje të ndryshme të djathit dhe ju preferoni djathin shqiptar? Po. Po si e merrni, se nuk vini as kaq shpesh në Shqipëri? Apo e keni gjetur zgjidhjen? Po. Gjysha na dërgon, po. Djathin. Dhe na çdo muaj kemi djath shqiptar. Bukur, çdo muaj vjen djathi i përzgjedhur nga gjyshja e cila jeton në Shkodër. Në Shkodër, në qytetin e Shkodrës. Po. Sa i njeh ti qytetet e Shqipërisë? Unë çdo vit kemi ardhur në Shqipëri, sidomos në Shkodër, sepse origjinën e kemi nga Shkodra. Dhe... Të dy prindrit e tu janë nga Shkodra? Po. Dhe kemi shetitur dhe në jug, në Vlorë, në Saranë, ku ka peizazhe shumë të bukura. Dhe Tirana po më pëlqen shumë. Është një kryeqytet, një metropol interesant Tirana? Po. Ka shumë aktivitete në Tiranë. Besoj se çdo turist që vjen në Tiranë kënaqet dhe shkon te shtëpia vetë i lumtur. I kënaqur. Është një qytet interesant. Më thuaj pak si të duket stili i veshjes së vajzave shqiptare? Çfarë të bën përshtypje kur vjen këtu? Unë për vetëm pëlqen veshjet klasike, por sepse unë njihem mirë në këtë veshje. Kështu se mendoj se gjithashtu vajzat shqiptare. Jo, duhet të ndihen mirë me veshjen që zgjedhin. Po. Shqiptare duhet të... Jo shta i njihen mirë me veshjen e tyre, kja ka rëndësi. Po, të duken pak në siklet me veshjet që zgjedhin apo jo? Të duket se ndihen mirë, mbajnë mirë atë veshjen që zgjedhin. Besoj se po. Por unë mendoj se simpliciteti është më bukur. Është më bukur. Po. Nuk e gjen shumë thjeshtësinë. Bukur në... njeriu. Nuk e gjen shumë thjeshtësinë në Shqipëri në veshje? Në Francë janë më thjeshtë. Po gjithashtu në ushta duken, no, në ushta janë mirë. Po, ndihen mirë, po, francezët ndihen mirë, po. Me ato zgjedhjet e veshjeve të thjeshta, ndërsa shqiptarët tuaj ndihen mirë me veshjet të cilat bien pak më tepër në sy. Po. Por të pëlqen? Më pëlqen. Të jep një shije të mirë? Po. Okej. Që impact ke për maniera, për etiketën, për manierat e shqiptarve? Ka diçka që të ka bërë për shtypje? Po, në është ta flasin pak me zëtë lartë. Po kështu janë shqiptarët. Prindrit e tu flasin do njerë si shqiptarë me zëtë lartë? Po, në është ta. Apo janë bërë francezë në këtë pikë? Kanë majtër. Flasin si shqiptarët. Po, flasin si shqiptarë. Okay. Fëmijët shqiptarë të lindur jashtë shtetit, si pas mendimit tëndë, janë më tepër shqiptarë apo të vëndit ku kanë lindur? Besoj se shqiptarët të gjithmonë ku do që jetojnë e mbajnë në kulturën shqiptare. Shumë. Fidela, me qëfar shije do të largohesh këtë herë nga Shqipëria? Me një shi shumë të mirë dhe me zi presë të vipratë. Do të më japësh një magji të vogël të vendit ku ti jeton? Ku jetoj unë, ka ditë shumë të bukura, është gjithmonë diell. Po. Dhe koha shumë e mirë. Edhe ka aktivitete shumë të rëndësishme botërore që si organizohen aty. Po, është edhe festivali Cannes. Po. Dhe afer kemi dhe Grand Prix e Monakos. Kështu që? Shumë eventet. Ti i ke ndjekur nga afer këto evente. Po. Dhe i ke parë në të gjithë madhështinë e tyre, në të gjithë magjinë që ata sjellin. Dhe ti je gati që në një moment i lësh të gjitha dhe të kthesh në Shqipëri e ti kushtohesh politikës shqiptare. Po pse jo? Për ta bërë edhe politikën, edhe Shqipërinë një vend më të mirë, duke dhënë nga mirësia jote. Po. Prej eksperiences që unë kam në Francë, ta ti bje gjërat pozitive këtu. Edhe je në rrugë të mbarë, ke nisur të punosh intensivisht edhe me gjuhën Shqipe. Po. Unë uroj që takimin e radhës, ta kemi kur ti të jesh e përmbushur profesionalisht në Francë, pse jo edhe në Shqipëri. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Zuar dhe shumë suksese. Faleminderit.